Dit, për para se të ndajemi së bashku dhe përfundojmë këtë biset shpjeguese, do doa dhe disa, letemi, informacionet fundit përsa i përket numrit të kandidatve për kryetar bashkjet partiz demokratike që kanë betur. Pasi ka sa patur, jemi sot. Edhe, sa jemi sot, pasi ka patur dhe dy tërheqe gjatë orve të fundit. Po, në fakt, janë tërhequr kandidatët e Kurbinit dhe të Gjirokastrës, në që ishin registruar ose më sakt ishin çuar kërkesat për regjistrim nga partia nga Partia Demokratike, të cilët gjatë ditës së djeshme për arsye personale i kanë cilësuar ata në fakt në reagimet e tyre në rrjetet sociale, janë tërhequr nga gara duke bërë që numri nga 16 kandidat që ishin të regjistruar me sigurinë e Partisë Demokratike të zbresë 14, po mund të konfirmoj edhe një element tjetër që ky numër sërish deri në datën 14 maj ka 16 që sërish të reduktohet dhe të ulet, pra të kemi ndoshta edhe tërheqje të tjera, por t'ia lëmë kohë dhe mos t'i paragjykojmë kandidatët të cilët mund të kenë nisur garën edhe mund të jenë në fushat. Mbetet për të parë dhe mund të ndryshojmë mendim, ëh? Sigurisht, sigurisht. Gjithçka mbetet për të parë dhe ne do të jemi këtu për ta.